Një ditë pas vendimit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike për heqjen e përfaqësimit të kësaj partie në delegacionin ndërkombëtare për Pollon, Vesiun, Demin e Xhaferin, ka reaguar kryeparlamentari Skënder Gjinushi duke i referuar nenit 29 të rregullores së kuvendit. Sipas këtij neni, lista e deputetëve që përfaqësojnë kuvendin në organizatat ndërkombëtare njoftohet në seancën më të parë plenare të legjislativit, i cili në rast kundërshtimi vendos me shumicën relative të votave të tij. Gjinushi është në pritje të listës zyrtare të grupit parlamentar demokrat dhe nuk do të pranojë emrat e propozuara nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike për Topallin, Banon, Arbnorin e Murrizin, në vend të Pollos, Demit, Xhaferit e Vesiut. Në Kuvendin e Shqipërisë funksionon në bazë të rregullores vet, e cila mbështetet mbi kushtetutën e Shqipërisë dhe nuk funksionon në bazë të urdhrave apo vendimeve që marrin institucionet caktuara, organet caktuara të partive politike. Ne kemi dy lloj delegacionesh, kemi delegacionet e përreshme që janë votuar në kuvend dhe nuk parashikohen shkarkime. Unë s'kam dëgjuar të shkarkohesh në delegacioni, as në Këshillin e Evropës, as kërkun. Ndryshime mund të ndodhin si rezultat dorëheqjesh, mund të ndodhin si rezultat lëvizjesh apo preferencash të vetë deputetëve ose dhe partive kur ka mirëkuptim, grupeve parlamentare, kur ka mirëkuptim.